Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga anemia, këto ushqime mos i ndani nga tavolina, do të bëjmë rregullin në shëndetin tuaj. Anemia është një sëmundje që ndodh kur trupi juaj nuk ka ushqime të mjaftueshme dhe nuk ka mjaftueshëm qeliza të kuqe të gjakut. Kjo shkaktohet zakonisht nga humbja e gjakut, shkatrimi i qelizave ose paaftësia e trupit tuaj për të prodhuar mjaftueshëm të tilla. Ka shumë lloje të anemisë, ku ajmi i përhapuri është mungesa e ekurit. Qelizat e kuqe të gjakut prodhojnë një protein të quajtur hemoglobin. Pa ekur të mjaftueshëm, trupi juaj nuk mund të prodhojë sasi të duhura të hemoglobinës të qelizave që furnizojnë në trupin me gjak të pasur me oksigjen. Një dietë e pasur me ekur me vitaminën B është e rëndësishme nëse keni anemi. Duhet të konsultoheni me mjekun tuaj për medikamentet që duhet të merrni ose sasinë e ekurit që duhet të konsumoni. Gjithashtu, ushqimet që duhet të konsumojnë njerëzit që vuajnë nga anemia janë: ushqimet me gjethe jeshile. Ushqimet jeshile, sidomos ato me ngjyrë të errët, janë burimi më i mirë për të marrë ekur që vjen nga prodhimi bimor. Këtu përfshihet spinaqi, lakra ose kastraveci. Për një çlirim më të madh të sasive të ekurit, konsumoni këto ushqime të shoqëruar edhe me përmbajtje të vitaminës C, si për shembull portokalli, specat e kuq ose luleshtrydhe. Mishi dhe pul. Mishi dhe pula përmbajnë ekur në sasi të nevojshme. Mishi i kuq, ai i qingjit dhe i drerit janë zgjidhjet më të mira, ndërkohë pula ka sasi më të vogla ekuri. Shoqërojeni këto me perimet të cilat i tregua më herët në mënyrë që të keni një zgjidhje optimale dhe më të fuqishme për të përballuar anemin. Mëlçia. Shumë njerëz nuk i preferojnë, por organet e brendshme janë një burim shumë i mirë i ekurit. Mëlçia siguron më së shumti, shoqëruar nga zemra, veshkat ose gjuha. Duke konsumuar mëlçinë e viçit, ju do të keni një përqindje më të mirë të ekurit në trupin tuaj, dhe kështu do të jetë një zgjidhje ideale për të gjitha ata persona që vuajnë nga anemia. Prandaj është e rëndësishme të përfshini në menun tuaj ushqimore edhe ushqimet siç janë mishi ose mëlçia, zemra, veshka dhe gjua. Ushqimet e detit. Ushqimet e detit janë një tjetër zgjidhje perfekte. Kombinoni të tilla me karkalecët, sardelet, peshkun ton, salmonin ose merlucin. Është rëndësishme të përfshini këto ushqime në regjimin tuaj ushqimor në mënyrë që të keni një sistem më të mirë imunitar dhe mbi të gjitha, të keni sasinë e ekurit të nevojshme për të mos vuajtur më nga anemia. Është rëndësishme që gjithashtu në dietën tuaj ushqimore të përfshini diathin. Duhet ta konsumoni me moderim, por është një burim shumë i mirë i proteinave, vitaminave, yndyrnave, minerale e të tjera. Gjithashtu ka një vlerë të lartë ushqyese. Është rëndësishme që në menun tuaj ushqimore të përfshini diathin, pasi është një nga ushqimet bazike në mënyrë që të përmirësoni sistemin tuaj imunitar dhe ai të mos vuajë më nga anemia. Gruri. Përveç zinkut përmban sasi të madhe të proteinës. Gjithashtu ai përmban lipide, vitamina, fosfor, kalium dhe kalcium. Në gruri janë të pranishme gjithashtu edhe fibrat të ngadalësojnë në përthithjen e karbohidrateve dhe sheqernave, duke zvogëluar formimin e lipideve. Është rëndësishme që të përfshini ushqimet me grurë të përbërë 100% në mënyrë që të përmirësoni edhe sistemin tuaj. Maja bire. Në 100 gram maja bire ka mbi 10 mg zinc. Përveç kësaj, ajo është e pasur gjithashtu me vitaminat të grupit B, vitaminën E dhe H, dhe lipoproteina, fosfor, por ka dhe kalium, magnez, kalcium, selen, hekur dhe mangan. Duke përfshirë majan e birës në ushqimet tuaja të përditshme, ju do të keni një gjendje imunitare më të mirë dhe do i thoni lam të mirë gjithashtu anemisë. Arrat. Të konsumosh 3 deri në 4 kokra arra në ditë do të thotë se ke një furnizim më të mirë të trupit me zinc dhe oligoelement të tjerë.
Arat janë një nga ushqimet efektive për të përfshirë në dieta tuaj ushqimore për shkak të vlerave dhe mineraleve që ato përmbajnë. Arat janë një zgjidhje e përkryer për të gjithë ata persona që kanë probleme me imunitetin e tyre ose që duan të rrisin edhe mundësin për të përthithur më shumë ekur. Thjerzat. Thjerzat janë të pasur me fiber, minerale, vitamina, antioksidant dhe ndihmojnë në kujtesën, sistemin nervor dhe janë një antidepresant natyror. Duke i përfshirë thjerzat në regjimin tuaj ushqimor, do ta keni më të lehtë të përmirësoni edhe sistemin tuaj imunitar, sepse thjerzat janë një kur ideale për të gjithë ata persona të cilët vuajnë nga anemia, për shkak të vlerave dhe mineraleve që ato përmbajnë në dietat e tyre ushqimore. Vezët. Vezët janë një tjetër përbërje ushqimore që duhet të konsumohen. Në mënyrë të veçantë, verdha e vezës është një burim i vlefshëm i zinkut, fosforit, hekurit dhe vitaminave A, B1, vitaminës D dhe E. Duke i përfshirë këto ushqime vazhdimisht në recetat tuaja ushqimore, do ta keni më të lehtë të përmirësoni sistemin imunitar dhe mbi të gjitha, të keni një mbrojtje më të mirë ndaj anemisë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Anemia mund të bëjë të ngadalshme edhe mund t'ju nevrikos më shumë. Edhe pse rastet dallojnë, shpeshherë anemia mund të ndërlidhet me mungesën e materjeve të caktuara ushqimore. Rritja e konsumimit atyre mineraleve përmes ushqimeve shpesh mund të zgjidhë probleme dhe të kthejë energji. Anemia është në gjendje të cilën trupi nuk prodhon mjaftueshëm qeliza të kuqe të gjakut, ose kur këto qeliza nuk bëjnë atë që duhet të bëjnë. Kur trupi tuaj mungon qeliza të kuqe të gjakut, ngjyra e lëkurës zbehet dhe mund të zbehet çdo pjesë tjetër e trupit tuaj. Ndaj është e rëndësishme të tregoheni të vëmendshëm me sinjalet që trupi juaj jep, pasi në të kundërt, gjendja juaj mund të rëndohet ndjeshëm dhe pasoja në shëndetin tuaj të jenë vërtet të mëdhaja. Nivelet e ulta të hemoglobinës e bëjnë të vështirë të trokasje dhe zemra, duke shkaktuar një zemërim të madh dhe çrregullime abnormale të zemrës. Nëse organet tona nuk ka një sasi normale të ajrit, e cila është shkaktuar nga mungesa e qelizave të gjakut, atëherë trupi duhet të punojë dy herë më shumë për të prodhuar energji të mjaftueshme për detyrat e përditshme. Andaj është shumë e mundur që nëse gjaku juaj nuk funksionon si duhet, do të ndiheni më të lodhur. Një nga organet që ka nevojë për ajër është truri, dhe nëse kjo mungon, është më vështirë të fokusoheni dhe të kryeni detyrat. Anemia shkakton gjithashtu pëlcitje të buzëve, sidomos në skaje, të cilat bëhen plotësisht të bardha dhe të dëmtuara. Për shkak të këtij çrregullimi, është e mundur që të keni një qëllim të çuditshëm ushqimor. Në dietë duhet të merrni yndyra të shëndetshme të tilla si vaji i peshkut dhe vaji i ullirit, të cilat janë shumë të rëndësishme për dietën tuaj ushqimore. Gjithashtu rekomandohet të ndaloni të konsumoni ushqime të përpunuara. Për ata që janë anemik, mjekët këshillojnë të konsumoni ushqime të pasur me ekur, si mishi, peshku, shpretka, vezët, perimet dhe frutat. Vendosni kefir, djath dhe kos në dietën tuaj ushqimore. Gjithashtu rekomandohen fasulet, ushqimet jeshile, papaja dhe agrumet. Përdorimi frutave të freskët, të cilët përmbajnë vitaminën C, ndihmojnë në absorbimin e hekurit. Nëse pini kafe, çaj kakao ose edhe lëngje të tjera që përmbajnë kafein, duhet të konsumoni 2 orë përpara pas ushqimit, sepse vështirësojnë absorbimin e hekurit dhe mund të shkaktojnë më shumë dëme në rastin tuaj. Shkaqet e saj ndryshojnë siç mund të jenë edhe trajtimet. Megjithatë, metodat më popullore janë ato natyrore. Për kurimin e kësaj sëmundje në mjekësin popullore, përdoren pothuajse të gjitha pjesët e bimës, frutat, gjethet, degët, rrënjët e të tjera. Në vendet arabe është kthyer ushqim kryesor ai i hurmave, i cili shuan urin për shkak të përmbajtjes së celulozës. Hurmat kanë gjetur përdorime të mira edhe kundër anemisë. Karota është e pazvendësueshme për shëndetin e njeriu. Lëngu i ditori karotës në sasi prej 50-150 ml është një ilaç efektiv të dësëmurit që vuajnë nga anemia. Karota në periudha rekord regulon presionin e gjakut.
Lule radhiqe është jashtëzakonisht e pasur me kripra ushqyese, të cilat pastrojnë e gjakun dhe shkatrojnë acidet në gjak. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bonit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.